Kombet e Bashkuara bën thirrje për financime në shumën 46 miliardë dollarë për vitin 2024 për ndihmuar miliona vetë prekur nga krizat humanitare qark globit, përfshirë këtu luftën e Izrael dhe Gaza, Sudanin dhe Ukrainën. Gjatë një konference, shefi OKB-s Martin Griffith tha se janë rreth 300 milion vetë që ka nevojë për asistencë humanitare për vitin ardhshëm, dhe kjo për shkak konflikteve të armatosura, emergjencat klimatike dhe faktorët ekonomik. Kjo paketë përfshin dhe 74.1 milion njerëz në lindje dhe jug të Afrikës. Griffith tha se organizatat e tjera humanitare përfshirë kryqin e kuq që kanë bërë tash më thirrjen e tyre për ndihmë. Sistemi humanitar po përballet me disa sfida njëherësh këtë vit, me vetëm 1/3 e fondit vjetor, 57 miliardë dollarë siguruara për këtë vit, duke thënë zyrtarisht edhe sipas vetë OKB-s, viti më i keq në histori.